Në pjesën e dytë të vizionit të pasis do shkojmë në teren, ku do të përshëndrohemi tek biblioteka. Do të jemi pak më qetë tani, do të flasim për një pjesë shumë të dashur, për një pjesë të mirë të njerëzve që duan të lexojnë, sigurisht që kanë librat e tyre të preferuar, që her pas here i rikthehen, kanë autorët e tyre më të dashur e kështu me radhë. Ajo që është rrëfyer sot në biblioteka ime është përkthyese dhe pedagoge në UET, Albana Nexhipi. Ftuara jonë për sot në rubrikën Biblioteka ime është përkthyesja dhe pedagoge Albana Nexhipi. Albana, përshëndetje, mirë se erdhe dhe ju falenderoj që e pranuat ftesën tonë. Kur filloi marrëdhënia juaj me librin? Qysh e vogël, sa po kishim mësuar të lexonim, ne kemi pasur, unë kam lindur në qytetin e Fierit në fakt. Dhe biblioteka e qytetit të Fierit ka qenë një ndërtesë shumë e bukur, e madhe, dy kaçe, ndërtesë e vjetër. Dhe unë që fëmijë mund të them klasë 3, kishim filluar të lexonim, jo rjeshëm, por lexonim. Kisha qef të shkoja vetëm dhe të rija sepse më joshte shumë hijeshia e ndërtesës, nuk marrin të hundat e banaku, po mund shikoja libra që ishin të gjamat, dhe u thosha atyre zonjave që ishin aty të lutëm i një pa të, dhe ato qeshnin, sepse isha e vogël e imë, dhe më zjasnin libra, dhe përgjithsisht më tërhiqnin librat me shumë ngjyra, siç është psikologjia e asaj moshe, domethënë që tërhiqet nga kopertinat që kanë ngjyra të shumta. Lexonit shumë kur ishit fëmijë apo? Kam lexuar klase 3, 4, 5, gjithë aventurat e Çufos. Domethënë Çufo dhe Bubi Kaçurel, Çufoja me pushime. Kanë qenë libra që do të mbeten gjatë në kujtesën time dhe sidomos në gdhendin ati që unë e quaj humorit tim, batuta ime, sepse ato janë libra që Gaqo Bushaka i ka gdhendur me një mjeshtëri të jashtëzakonshme. Cili ka qenë libri juaj i preferuar nga gjithë librat e fëmijërisë? Kanë qenë shumë, përveç Çufos dhe Bubit Kaçurel, Pushimet e Çufos, ka qenë Jim Kopsa dhe Lukas Makinisti, në që fëmën e bajmën të mirë titullin. Feniksi dhe Shokët e Ti, kanë qenë libra fantastik. Kanë qenë Prallat e Vëllezërve Grimm, nuk e di nëse i keni dëgjuar. Ka qenë Tregimet e Moshme Shqiptare, ca më vonë pastaj, Mitru Shkutelit, që kanë qenë, po themun, gurët e themelit të dashurisë time për librin. Tregimet e Moshme Shqiptare të Kutelit janë kryevepra, nuk e di nëse lexohen sot më nga fëmijët apo nga të rinjtë, por janë vërtet kryevepra dhe jo vetëm të letërsisë shqiptare për fëmijë, do të thosha unë. Por po t'i vësh në rang krahasimi, mund t'jen perla dhe të letërsisë botërore për fëmijë. A e keni akoma Çufon në bibliotekën tuaj? Çufon jo, sepse e kam marrë në bibliotekë, por kam Mitru Shkutelin, pra Tregimet e Moshme Shqiptare. Libri më i bukur që ju kanë dhuruar? Nuk ka qenë libër në kuptimin një kopje libri, po ka qenë një kolan i komedisë hyjnore. Ma ka dhuruar një miku im italian. Ka qenë botim special, bërë diku nga vitet 60 e ca. Një botim që italianët e quajnë botim me gdhëndje. Ai kishte për masa të mëdhaja dhe aty përveç vargjeve të Dantes ti shikoje me forma disi më të ngritura nga libri, gjithë imazhet që shoqëronin, që shoqëronin komedinë hyjnore të Dantes, parajsën, purgatorin, ferin, po është një kolan e veçantë, duke zbotuar më në Itali dhe shumë e bukur. Shumë interesante. Rreth sa libra e gjithsej në bibliotekën e Albanës? Unë nuk i numëroj librat, ma dje kam një defekt shumë të madhë, dhe kur i dhuroj nuk i mbaj shënime, kur i jap, mi kërkojnë librat, mi kanë kërkuar shumë dhe unë kam qenë një individ që i jepja. A i keni lexuar të gjitha ato libra që ndodhen në bibliotekën tuaj? Jo, të gjithë është praktikisht e pamundur të lexosh. Jetër kohës në proces leximi, por nuk mund të them që kam lexuar shumicën, padyshim. Por të gjithë në base do gënjeja po të thosha me bindje që po i kam lexuar. Jam shumë e sigur që ka dhe titull që nuk i kam lexuarët. Cilin titull, ose më sakt, cilin libër do të veçonit nga ato librat që nuk do të lodheshit kur së lexuari? Në mënë që do të ta lexonit dhe ta rilexonit disa herë. Don Kishoti është një nga kryeveprat
e letërsisë botërore, të cilën së fundi kam lexuar një thënie të një profesori që kemi pasur në fakultet, Çapajev Gjakutaj. Dhe që më ka mbetur në mendje dhe që e vlerësoj shumë për sugjerimin që ai ka sjell. Don Kishoti njeriu e lexon 3 herë në jetë, një herë kur është fëmijë dhe qesh me ato marrinat të Don Kishotit. Një herë kur është në moshë të re, dhe për të kuptuar se çfarë ndodh me njeriu dhe pasionet e tij apo me bëmat që ai bën. Dhe pastaj kur plaket për të kuptuar që gjithë jeta i shkon e till ashtu si i shkoi Don Kishotit. Një libër që ndoshta mund t'ju ketë lënë shije të keqen gjatë leximit ose ka qenë një përkthim i një trëndafil për Emilin. I kam idenë jo kjo që është në treg tani, por një përkthim që nuk është e pa shumë dritën e tregut. Cili është gjanëri juaj i preferuar? Kam qenë të ashuruar dikur mbas tregimeve të prozës së shkurtër, kështu quhet, Charles Baudelaire-it. Mirë po ishte periudhë. Dhe nuk mund të them që unë jam e dashuruar vetëm pas asaj. Unë jam e dashuruar mbas letërsisë së mirë. Nëse është letërsi e mirë, pavarësisht çfarë do lloj gjinie qoftë, nëse arrin të përcjelli emocionet, nëse më bën të përjetoj katarsisin e famshëm. Autori juaj i preferuar shqiptar ose i huaj qoftë ai? Kadare, unë kam studimet master, i kam mbrojtur me veprën e Kadares. Është një nga autorët më të mirë dhe më të vështirë shqiptar për te debateve që bëhen për Kadaren dhe për cilat gjithë jemi në djeni. Por vazhdojnë të mbetet autori që jo vetëm sjell subjekte interesante, botë interesante, një galeri personazhesh të plot dhe shumë interesante, është dhe një nga autorët që na sjell një shipë shumë të pastër. Cili do të ishte personazhi që Albana do të zgjidhte për ta sjellë në jetën reale? Nuk kam ndonjë personazh që do doja ta sjellja në jetën reale. Ose nëse do të kisha luksin tani ta shikoj edhe një herë galerinë e gjithë personazheve që kam njohur teksa kam lexuar, sepse janë pafund. Për ta takuar, do mëlqente të takoja Izabela Lenden, do të kisha qejf ta. Interesante. Domethënë më ka intriguar shumë Shtëpia e Shpirtrave. Do të preferonit që të ndryshonit fundin e ndonjë libri që mund t'ju ketë lënë shenjë? Po do kisha qejf, për shembull Madame Bovarin, për marrësi shembull, jo direkte. Për të cilën debatohet shumë si personazh, çfarë ishte Madame Bovaria dhe pse ajo pati atë fund që pati. Unë do ta lija gjithë historinë siç e ka shkruar Flaubert në libër, do ta lija siç është, por do të ndryshoja fundin. Sa ju ka ndihmuar, le të themi, pasioni që juve keni për librin në ato që u kthye pasaj më vonë një profesion? Pasioni për librin nuk të ndihmon vetëm profesionalisht. Do me të në qëfar ndodhë kur ti lexon, ti ke mundësi të rosh me mira jetë, të cilat nuk e mundësi të rosh në jetën reale. Në jetën reale ti ke vetë një jetë që starton kur ti lindë dhe kur ti vdes. Libri ti jetë mundësin që ti të jetosh, të ndihesh njerë president, njerë tjetër të ndihesh një prind me shumë dilema, ti jetë mundësin të bëhesh të veshësh lëkurë të ndryshme, po them unë. Në vendin që ti lexon libra të mirë, pa tjetër që edhe në përkthim do të ndihet, po them unë, ndikimi i tyre, sepse ty të gdhëndin librat të përpunojnë, ti e si plastelin të kësa lexon, ti dhe formohesh ndërkohë. Dhe këtë ta jep vetëm libri. Si që tham, juve keni përkthyer shumë libra, cili është libri që ju bën të ndjeni krenare për punën tuaj? Gjatë karierës time si përkthyese, unë kam sjell në Shqip shumë libra. Kam sjell si librat artistik, që mund të përmend Mikeshën Gjeniale të Elena Ferrantes, një libër shumë interesant. Kam sjell libra studimor, libra që përdoren për të studiuar, ka që në fakt një prej librave që më kujtohet tani Erosi dhe Qytetërimi i Herbert Marcuses, një filozof marksist. Kam sjell nga Giovanni Sartori, një politolog shumë i famshëm italian, një libër shumë interesant që unë them që lexuesi shqiptar duhet ta lexojë. Më kam gjetur historia shqiptare kur përktheja historinë e shqiptarëve të Triestes, një komunitet që njihet shumë pak në Shqipëri, por që ka dhënë shumë Shqipërisë.
Kështu që shumë e vështirë ti ndash. Së fundmi, çfarë këshille do t'ju jepni atyre që janë të pasionuar pas leximit të librave? Të mbajnë gjallë pasionin për të lexuar është çike vështirë në ditët e sotme, po siç është e vështirë mund të jetë edhe një udhë shpëtimi shumë e mirë. Të lexosh rregullisht, është bërë jeta shumë e rënduar, është bërë shumë e ngarkuar, njerëzit vrapojnë për të siguruar të përditshmen. Dhe leximi ndoshta mund të konsiderohet një luks që nuk e kemi sepse jemi të lodhur. Unë do thosha që kush ka pasion leximin, ta mbaj gjallë atë zjarr sado i vogël, sepse leximi është një mundësi për të shpëtuar rutinën së përditshme. Albana, unë ju falenderoj që ishit pjesë e rubrikës sonë. Shumë faleminderit, juve ishte shumë kënaqësi. Kemi përfunduar edhe për sot vizionin e pasdites. Një falënderim shkon për dy sponsorat gjeneral të emisionit tonë, dhe ata janë Laboratori Mjekësor Intermedica dhe Qendra Multifunksionale New Generation. Faleminderit dhe ju që keni qëndruar me ne. Takimi ynë i radhës është nesër, së gjithmonë në ekranin e Vision Plus. Mbrëmje të bukur.